Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandırayım, salavat et ve selam et, peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edeyim. Biri, vajdayım me porosit që ja drejtojmë trive, të cilët janë në fazën e formimit të karakterit të tyre, në fazën e përcaktimit të prioriteteve në jetën e tyre, në fazën e leximit, ushqimit intelektual, dhe guximit intelektual gjithsesi, në fazën kur të regohet se ka të shkon aj, dhe qëfar kontributit dhe je për zhvillimin e shoqërisë. Lapsi i lirë, po, i riu intelektuali duhet shkruan, dhe atë që e ka marë si dije me leximet e veta duhet të ndanë me tjerat. Mire po, ka dallim mes një lapsi që është i lirë edhe ati që është mercenar. Fatkesia jonë është një pjesë e madhe e lapsave të reja, e njerëzve që shkruajnë, janë mercenar të fjalës, janë mercenar të lapsit. Po, shtetet tona dhe shoqëritë tona kundërshtojnë mercenarizmin ushtarak, që njerëzit mercenar në luftat e huja, dhe sjellin ligje për sankcionim të rasteve të tilla. Por, sa na jemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm ndaj mercenarëve të lapsit, atyre që shkuajnë për pare, për pagesë, për fonde, për interesat jashtme, edhe pse ato interesa vinë ndesh me fen e ti, apo interesin kombëtar të ti. Problemi është se këta janë shumë. Andaj autori i thot të riut biri im, një shkrimtar nuk mund të jetë i guximshëm, i lirë, këshillëdhënës, fisnik në shkrimet e tij nëse nuk çlirohet nga litari i epshit dhe pasionit. Nga lakmia, nga dëshira për të servir, për të qenë servil karshi çarqeve të caktuara. Duke mbajtur krahun një anë, nuk mund të bësh i veçantë dhe i dalluar. Andaj, biri im, nëse Allahu të ka dhonë fuqin e shkrimit, dhe të ka dhonë këtë mundësi, atëre letë punon lapsi jëtë, letë shkuan sincerisht vetëm për fitu kënaqësinë Allahu du Gjelal. Mos lejo ti nënshtrohet asë një pushteti, sa dhe që është i fuqishëm ai. As një diktatori dhe tirani, as një organizatet lajthitur e cila përjashton çdo kënd nga e vërteta, e as për hir të dashurisë ndaj një vajze apo bukurie të caktuar, por, kuptoj e mirë porosinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kush shpërngulet për Zotit, dhe të pejgamberit, shpërngulja e tij është për hir të Zotit dhe të pejgamberit. E merr shpërblimin e plotë nga Allahu. E ai që shpërngulet për të fituar dynjë ose për të martuar ndonjë vajzë, hijreti i tij është për atë që ka bërë hijret. Dhe puna e tij do të fiton atë që ka pasur synim, po jo kënaqësinë e Allahut, e as shpërblimin e tij. Andaj i riu që shkruan, le ta ketë këtë porosi parasysh. O le shkuan për Allah edhe për dobin e vatanit, ose më shkuan për boqefin x-it apo y-lonit. Ne do të kontribuim të gjithë, si pas mundësive dhe nga kandet e tyre, për të fitu kënaqësinë Allahut fillimisht, për të përhapur të vërtetat absolute, të bukurën absolute, të dobishmen absolute, dhe pastaj për të këndjell vatanin ton, për të zhvillu atë, për të qu për para drejt progreseve në gjë aspekt këtë vend, këtë popull. Po, do të bëhemi qiri që të ndryqejmë, edhe nëse do të kemi presione, shtypje, fortuna, por do metemi stoik në këtë parim. O do shkuem për fitu kënaqësinë Allahut dhe të jemi të vishëm për vatan, ose në shkuem hiq. Ama asë si të bëhemi lapsi mercenar që shkuem për të bëqefin atyre që
japim fonde apo donacione, apo të japim pozita, edhe të hapin dyrë e dritare në qarqet saktuara të vendim marjes në vendet tonë apo më gjërë. Mirim, ma e men këtë porosi, do të bëndë dobi njëtën tënde, po dobi në matë madhë dhe shohish kur darish para madhënisë të ti, subhanu atal, a gjithë na, një ditë këtë botë kena me lonë, edhe kena më balafaqu me krejt ato gjëra që dikush i ka bo sekret, takime, tubime, për të trathu amanetin, fen dhe vatonin, nëse s'dalin shesh këtë botë para Allahut kanë me dalë gjithë se si. Andaj, mendoj e këtë punë, mere këtë porosi, veprome të tjesh i lumtur këtë botë dhe në ahiret, inshallah, tala. Zotë i shpërblevë, dhe selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.